Policia nxjerr detajet e atentatit me armë mbrëmje në Sohanës ndaj 35 vjeçarit nga mirëdita në ishull Lezhë. Por pasoi Arben Gjini ka marrë një plumb në shpatull dhe një në këmbë. Ngjarja ka ndodhur në zonë rreth orës 20:45 minuta të Sohanës. Një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmje në Sohanës, këtë herë në qytetin e Lezhës. Një atentat me armë zjarri ka ndodhur në një lokal në zonën e quajtur Ishull në Lezhë. Sipas raportimeve, një person ka mbetur i plagosur. Ai është identifikuar si Arben Gjini nga Mirdita dhe është dërguar menjëherë në Spitalin e Traumës në Tiranë. Sipas informacioneve të policisë, i plagosuri është qelluar në këmbë dhe në shpatull. Ngjarja thuhet të ketë ndodhur pas një konflikti me autorin. Gjithashtu në Kolsh Lezhë është gjetur i djegur mjetit i Benz i denoncuar i vjedhur, i cili dyshohet se është përdorur nga autorët e plagosjes. Grupi hetimor në vend ngjarje në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Lezhë vazhdojnë hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Janë ngritur pika kontrolli me qëllim kapjen e autorëve. Gjini është ekstraduar nga Italia në Shqipëri më 9 dhjetor 2015. Në vitin 2011 ai u dënua nga gjykata e apelit në Itali me 5 vite burg për trafik droge dhe ndihmë kriminale. Ai u transferua në vendin tonë për të vuajtur dënimin dhe ka dalë nga burgu para pak kohësh.